Unë dhe zoti Mbardhi nuk e shikoj shumë. Ku mendoni se taktikisht e ka demonstruar këtë ndarje në kohë që ai ofrua edhe si negociator mes grupeve? Ne po flisim mirë për çështjen e protestës. Po, meqense mdole tek meta dhe distancimi i tij është e pashmangshme pyetje. Unë nuk e shikoj metën të atashuar plotësisht aty. Mo më duket pak si Bardhi që e mba një këmbë këtë një këmbë ndej. Është ndrejt në vetë. Tani ka të dyja këmbët në një palë. Si Bardhi, ta shohim deri në fund. Dhe unë nuk shikoj, me thënë drejtën, kemi në një element i cili dashurie, edhe ke pjesa atyre që janë rrotull Berishës të lidhur me Bardhin. Është një element i fuqishëm propagandistik, mediatik, që për të thënë që ne jemi bashkuar, si që është element i fuqishëm propagandistik që nga një trez ku mblodhen aleatët për të thënë që nëse ne jemi sërish të bashkuar, por nuk i shikoj në qëndrimet e tyre reale. Sepse një pjesë e mirë edhe aleatëve brenda së trezës kam pasur një qëndrim shumë të barazlarguar si nga Berisha ashtu edhe nga Basha, por që e detyron koha për të bërë, themi, një lëvizje opozitare, e cila tashmë sa ka filluar, por nuk i dihet se si do përfundojë me sukses apo jo. Të kthehemi ke protesta. Protesta në vetvete, realisht një qeverisje që ka mbi 10 vjet, padyshim që ka krijuar kapesh në vet. Ka pakënaqësi edhe në elektorat, ka pakënaqësi edhe në shtresa në fasha të ndryshme, por ajo që vjet re është se nuk kësë ka që kjo pakënaqësi nuk kanalizohet pikërisht ke opozita, sepse opozita ka këtë problematikën e saj, nga e cila si e tillë nuk mund të krijojë besueshmërinë e duhur. Pra nuk kapitalizon këto pakënaqësi qytetarë. Janë shumë gjëra që thuan jo fryma, jo këto gjëra të tjera, Partia Demokratike ka qenë gjithmonë frymë. U më duket sikur nuk ka frymarrje. Jo frymë. Se për frymë është paktën kur bën një garë, duhet mësosh herë si të mbash frymën, apo kur bën një spektakël, apo kur këndon, apo nuk e di kur kërcen. Duke se nuk keni pikë besueshmërie të opozita, por do të kemi shansin të diskutojmë në vijimësi për orën pra, në unë nuk shikoj se nuk ka frymarrje. Dhe as fishkëllim atje. Dhe ky është problemi i saj. Dhe mund të them dhe aspektin tjetër. Opozita realisht nuk po ka problematiket e saj se ku duhet dalë. Në basi e thaj që par edhe këtë gjë që kemi të bëjmë edhe me simbolikën e rëzimit një busti, që është busti e Enver Hoxhës, data 20. Por çështja është që në politikën shqiptare ka ende buste. Buste cilat realisht po bëjmë penges. Buste që si ke Molieri me çështjen e Don Juanit, që pëse e mbani më, do të bëtë protagonist në skenë enda akoma. Këto janë zgjidhjet cilat nuk janë reale. A që më tepër në politikë. E keni dhe shqetësimin të Don Juani votave, thotë zoti Baçi, e keni fjalën për Sali Berishën, besoj. Unë normale, unë mendoj, po Sali Berisha është një realitet faktik. Shiko, realitet faktik mund të jetë, por zgjidhje për të qenë alternativë mendoj se duhet të jenë ndryshme. Do ta diskutojmë pas pak edhe rolin dhe sigurinë që vjen prej tij, por marrim dhe idenë e zotit Kalemaj. Kjo opozitë realisht mendoj se duhet të gjejë pikërisht kurën e vet për të qenë e fortë dhe fuqishme, aq më tepër e besueshme. Të shohim cilat do të jetë kura pas këtij testi. Deri tani ka marrë vetëm një supost i cili është i skaduar.